duhet të kështu, si mozaiku i demonstratëve të vitit 1968 do të ishte i paplot, pa theksuar kontributin e tij në këngjarë që ndonë në historinë, para dhe pas tyre. Avdi Kelmendi, duke theksuar mesajin e këti misioni komtar me moto, le të qaj vetëm një nëmë, e të mos qajnë edhe nëmët e tjera, me ty shkur të vitit 1991 në një pajtim gjatë që është në fshatën Svalu Shtoshtek. Të mos e thyim besën e dhëmë, të mos i rendojmë sytë e përlotur e të përmashëm të nëmëve, të motrave, të vlezërve, të vëvëllarve ta, të mos i helmojmë zemrët e tyre, por me këtë unitet të fituar, me guxim të marshojmë përpara për realizimin e aspiratëve tona. Kështu Avdiu nuk mund të qëndron të kretë indiferent nda atyre bisedave që zhvilloshen shpesh në përvodat e tyre. Kjo urrejtje, ndaj dhënuesve dhe shkaktarëve të ati gjenocidi serb, që ishte zhvilluar ndaj shqiptarëve, shtresohej në shpirtin e Avdiut dhe shëndroj në urrejtje dhe revolt kundër pështuesve slav, për të gjitha fatkeqësit që kishin ndodhur popullit shqiptar. Prandaj atë nuk e kënaqte mirëqenia personale, por kërkon të lirinë dhe mirëqenien kolektive për të gjithë popullin shqiptar. Kosova përballej me presion masiv prej ato të përmbushur në elitës intelektuale, studentëve, represionin ndaj shtresave të gjerë të punëtorëve shqiptar, vrasjet politike të dhënieve shqiptar, presioni për shpërngulesh të shqiptarëve sigurisht, kërkon të një përgjegjësi në përgjegjen ka popullit preventiv ndaj këtyre veprimeve. Andaj, në vitet e 90-ta, elitat e burgosë politik dhe minatorët e nëntokës e Trepqës si kushtim kërkonin unitet dhe bashkimin kombëtar. Pikrisht në shkurt të vitit 1990, lindi një institucion i veçantë dhe krejt unik me mision të qartë kombëtar, e ajo ishte Lëvizja për pajtimin e gjaqeve dhe ngatresa. E përbën nga student, intelektual, prisvetar të burgosë politik dhe në mesin e kësaj lëvizje ishte profesori, intelektuali dhe veprimtari i kauzës zisë fëmëtare shqiptare Avdi Kelmendi. Ishte Avdi Kelmendi dhe shoket e ti që në varimin të eriut Gjevdet Breznica të vrar nga forca serbe në fjalimin e ti para masës së të buar, kërkoj pajtimin e dy familjeve që kishen nga tres pre vitesh. Mesazhi ishte i fuqishëm dhe shumë i qartë, kërkoj pajtimin dhe uniteti i kumbit. Pajtimi u bon, dhe vetëm kështu mund të mbaje gjallë fryma e rezistencës servisës kombëtare që i parapreu një organizim të një forcë të ditë e përgjegjshme Kosovës, ushtria qendrore e Kosovës.